Mirë se u rikthyet në studio live, të vijojmë të jemi drejt për së drejti së bashku, siç e shikoni, jemi në një kënd tjetër të studios tonë dhe ju lajmërojmë kështu. Edhe prezencën e një miku të përhershëm dhe të përjashtëm që na vjen gjithmonë të përkurave, zoti Fatos Çoçoli, ekspert i virtuti ekonomist, mirëmbrëma mirë se erdhi. Mirëmbrëma, mirë se erdhi. Na jeni si bashkë. Fatos, kënaqësi si gjithmonë, si çdo të mërkurë. Ne kemi një temë shumë interesante me në fakt, NATO dhe ekonomia jonë historiku që ka një ndikim të jashtëzakonshëm, por me të drejtë ne po diskutoni para se të fillonte edhe emisioni, kjo pjesë e tretë e Studio Live. Ka një rritje të çmimit të naftës, një rritje që ka shqetësuar të gjithë qytetarët në rrjetet sociale, reagime të shumë të larta. Ka njerëz drejt. Pse po rritet çmimi i naftës fatos? Ta shpjegojmë pak. Dhe i karburantëve në tërësi është parë, edhe gazit qoftë. Po. Çmimi i naftës tek neve arbër dhe mikena rritet për dy arsye. Së pari neve jemi një vend importues i fort i naftës, edhe pse prodhojmë për fat keq, pjesa kryesore e naftës sonë shkon për eksport. Nuk por është naftë që nuk është për përdorim. Është naftë e rëndë. Është e rëndë. Është naftë, po. Se e ngrem shumë herë si diskutim, por ndoshta njerëzit nuk e dinë që është një naftë që përdoret për mjete të cilat janë me një traktor, specifik të veçantë. Po. Pra, nuk mund të përdoret për automjetet tona, sepse nuk kanë dot të përpunohet. Pra, neve më përpara me armën e famshme, arrinin ta përpunonin, pastaj armo u katandis, e dim të gjithë historinë, mos ja hapim atë. Dhe nuk arrim dot që ta përpunojmë të naftë, ta bëjmë naftë të konsumueshme për automjetet tona. Kjo është dhe arsyeja kryesore e arbër që neve 90% të nevojave tona i kemi nga importi. Varemi vetëm prej importit, jo pse s'kemi naftë. Por nga krahu tjetër, duke qenë dhe një vend prodhues nafte, pak ato politikat e kujdesit na kanë munguar dhe ndoshta një nga arsyet është pikërisht që nuk vepruam si Maqedonia e Veriut. Çfarë bëri Maqedonia e Veriut? Dy muaj përpara, kryeministri i Maqedonas vendosi qeveria e vet ngrirjen e çmimit të karburantëve. Mund ta bëj qeveria shqiptare të ndërhyjë në treg, është ndërhyrje edhe brutale, si ekonomist liberal është emergjencës. Duket mos është, po nuk kujtohet kemi folur neve shpallën të parët edhe para Maqedonisë dhe mirë bëm emergjencën energjetike. Energjetike po. Dhe i paraprim situatë tsunamit që po vinte. Nuk e bën të njëjtën gjë me emergjencën e karburanteve. Dhe kjo është arsyeja kryesore që sot jemi me këtë çmim kaq të rritur, 200 lekë për litër. Aq të shkuar. Është nganjëherë pa imagjinueshme më gjën, por ja që ndodhi. Dhe arsyet janë dy. E para kjo që folëm, pra që nuk e paraprim këtë tsunami që na erdhi, dhe arsyeja e dytë është që ende çmimi në tregun ton vazhdon të jetë produkt i një marrëveshje të fshehur. Me gjithë investigimet, edhe të autoritetit të konkurrencës, është shumë i fort arbër. Nuk çfarë do të kollaj ai blok i madh i marrëveshjeve të fsheta prej 30 vjetësh gati. Sepse është krijuar dhe rritja e BEFT fatos. Si ka mundësi? Çfarë ndodh? Rritja e BEFT e karburantëve. Edhe në Shqipëri. Pra lidhet me bursat ndërkombëtare apo është një efekt i konjunkturave lokale? Të dyja bashkë. Lidhet me bursat ndërkombëtare sepse tani naftën e ke diku aty afër $90 për fuqi. Në të kujtohet ka qenë 100, e kaloi dhe pak në një moment caktuar dhe çmimi i naftës tani nuk ishte 2, domethënë 200, se më herë të shkon fjala ke. Tek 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 tjetër, patjetër. Këtë më parshmet dhe nuk ka qenë asnjëherë 200 lekë për litër. Pse? Sepse ende kishim si thua respektimin e ligjit. Cili është ky ligj? Është ligji për rezerva strategjike të karburanteve. Dhe ky ligj të kërkon ty si importues i shumicës të mbash 3 muaj rezervë, edhe quhet rezervë strategjike. Po ta kishin këtë, çmimi i naftës sot nuk do të ishte 200 lekë, po do të ishte ndoshta 196, 197, aq sa ishim mësuar përpara këtij kërcimi të BEFT. Nuk e kemi realizuar, nuk e kemi, si thua, zbatuar ligjin dhe kjo është arsye sot që ke në treg një çmim kaq të lartë dhe qytetarët ndjehen kaq të pambrojtur. Për fat keq, jo si qytetarët e Maqedonisë së Veriut fqinje, që edhe pse ka më pak qytetarë, edhe pse në nivel të fuqisë ekonomike është gati aty me neve, sërish ndihet më e mbrojtur. Po, e qartë, mirë, Fatos. Për ditën e sotme kemi edhe një tjetër temë. Në fakt është Shqipëria, e cila është anëtare në NATO, por edhe ekonomia që ndonjëherë është edhe aspekti që përfiton edhe nga marrëveshja apo anëtarësime të tilla, siç është rasti ynë. Por fillimisht dalemi tek historiku që ne kemi pikërisht NATO, Shqipëria, ekonomia dhe historia. Kemi bërë një lidhje që
të them të drejtën, sinqerisht pak e bëjnë. Herë parë në fakt që unë has si temë. Atëherë duhet të kthehemi pak në historikun, jo vetëm tonin që e përmendim me drejtën Jena Arbër, por edhe të vetë antarësimit në NATO të vendeve të tjera europiane. Aleanca e Atlantikut. Po, NATO, Aleanca e Atlantikut Verior ka antarësuar në vitin 1999 kë Polonin. Çfarë ishte Polonia? Polonia është një nga shtetet më të mëdha të Evropës, por që ishte gjithnjë nën atë presionin e influencës që mos do ketë në krizë me Rusinë fqinje dhe investuesit e huaj në këtë vend friksoheshin sepse po të riskonin kapitalet e tyre. Një moment mund të ndodhte siç po ndodh tani me Ukrainën, pra, që kemi atë pasiguri ekstreme dhe mundësi edhe të sulmit ushtarak të Rusisë, dhe nuk vinin, nuk rrezikonin. Çfarë ndodhi Polonisë? Ndodhi një si mrekulli. U quhet mrekullia polake, me të drejtë pse? Se në vitin 1999 mori antarësimin dhe para se sa të antarësoi në Bashkimin Evropian, investimet e huaja migen në këtë vend kërcyen me 32.8%, pra gati 1/3 u rritën. Pse? Se në momentin që u bë vend antar i NATO-s, mori ftesën për NATO, të gjithë investuesit e tjerë pasaj që donin, i kishin tërheqen për të rritur fitimet nëpërmjet investimit në trua polak, u ndjen më të sigurt. Le të shkojmë. Kjo po i ndodh ose më mirë i ka ndodhur edhe vendit tonë, dhe prandaj kemi cilësuar, si thua, këtë periudhë si historike. Po, për të ndaluar me tapin, mos gabojmë. Ndodhi diçka shumë interesante në atë vit. 2008, po. Po. Tapi ishte një projekt që kishte patur idenë Shah Deniz, është si thua, ajo kompania që e ka financuar që në vitin 2004. Ishte pothuajse i përgatitur si studim, studimi fizibilitetit, por ama rreziqet për vendet nga do të kalonte ishin ende të mëdha dhe ishte në më dyshje. Kompania e madhe, plurimiliardare në euro, ata financonte këtë projekt. Dhe e kishte mbajtur pezull, si thua, deri në kur? Deri në vitin që një pjesë e mirë e cilit kalonte në Shqipëri, Shqipëria mori ftesën në mes në korrik të 2008-s, mori ftesën për të qenë vend antar i Aleancës Atlantikut të Veriut, i NATO-s. Në momentin që mori ftesën, vetëm pak muaj pasi kaloi për këtë, u zhvilluan hapat konkrete. Dhe prandaj shumë vetë ose pak vetë din, por një nga arsyet pse u dha vendimi që të financojë nga Shah Deniz 1.3 miliard euro projekti gigant i TAP-it, flas vetëm për pjesën në Shqipëri, se ai si në tërësi është mbi 20 miliard euro, në këtë rrugë, si thua, duke kaluar nëpërmjet Shqipërisë, ne e dimë të gjithë pastaj si shkon, Maqedonisë së Veriut, edhe është korridori, si thua, i TAP-it. Kjo është arsyeja numër 1 pse e vendosën ata të riskonin me këtë projekt që u doli për fatin tonë të gjithë tjerëve të suksesshëm. Edhe sot e kësaj dite kalon, si thua, gazin nëpërmjet tubacionit nga TAP-i dhe neve marrim edhe 50 milionë euro. Italy, po, është po. Përfitimi Italia është e fundit, po. Maqedonia e Veriut pastaj. Mirë fatos, duhet të ndërpresim vetëm për pak sekonda, sepse kemi një lajm tragjik që na vjen nga Greqia, një futbollist shqiptar i moshës 22 vjeç, Aleksander Lambi, ka humbur jetën në gjatë ndeshjes, dhe është një lajm tragjik që vjen nga Greqia. Do kemi dhe kolegun tonë që mbulon çështjet e sportit, do ta kemi pas pak në një lidhje direkte. Po, bëhet fjalë për një atak që ka pasur në fush gjatë minutave të para të ndeshjes, është kjo informacioni i cili na vjen në redaksinë tonë të informacionit, edhe bëhet fjalë për këtë të ri që shikoni në këtë moment në ekran, është futbollisti shqiptar Aleksander Lambi, i cili do të mbushte për pak ditë edhe 22 vjeç, mjaft i ri, luante në Huazim të kategoria e tretë në ekipin e Liopulit, ndërsa ishte pjesë e Apollon Smirnis. Është ky informacioni, e ndërsa pavarësisht se mjekët e të dy ekipeve i kanë ardhur në ndihmë, ai nuk ka arritur të shpëtojë. Ka pasur një atak në fush gjatë lojës të minutat e para të ndeshjes, e ndërsa është një informacion shumë i rëndë ky i cili i bën fjalë për ndarjen nga jeta të triut 22 vjeçar Aleksander Lambi. Vetëm nëse kemi edhe kolegun Koçi. Nuk e kemi arnesë për momentin. Ndërsa do kemi mundësi më vonë që të na seroj më shumë në lidhje me këtë ngjarje tragjike që vjen nga Greqia. Ndjes fatos, por duhet ta lançonim si informacion. Sigurisht është lajmi i trishtueshëm, por është lajmi i momentit dhe bëni shumë mirë. Kthera, qoftë po edhe na ndihmon edhe Migena i lexon
praktikisht dy investimet kryesore morën si thuash atë vrullin përfundimtar për të përfunduar si projekte dhe për të nisur zbatimin konkret në atë periudhë, në periudhën kur neve morëm antarësimin në NATO. Ftesën për antarësim që ishte pikërisht viti 2008. Për të vjuar më pas me 2009-2021 për të bërë një përmbledhje të gjitha këtyre investimeve të cilat kanë ndodhur në vendin ton si përfitime ekonomike të theme? Po, pra, ne themi që kjo fakti që jemi një vend antar i NATO-s, Migen, ka prevaluar. Pra, është në vendimet që kanë marrë investuesit e huaj për të ardhur në Shqipëri, pasiguria e titujve të tokës, ndryhjet e shpeshta fiskale, kemi treguar dhe përmendur shumë herë, tensionet nga protagonizmi fals politik, ne kemi patur sa si thua stuhi politike në gotë, krejtësisht të shpikur nga... Për fat keq, vazhdojmë t'i kemi. Të gjitha këto nuk ndërpren këto investime. Ju thash 50 milion euro që neve fitojmë në vit, vetëm për faktin që marim si thua, jemi vendi strehuar si kësaj, edhe është ajo shifër pak a shumë mesatarisht në vit 200 milion euro nga kjo si thua antarësim në NATO që kemi. Ndërsa rëndësimi i katërt të botë në nivel të rritjes pas antarësimit. Pra, ritmi i rritjes e përmenda pak më përpara. Vendi i parë në botë është Polonia. Fakt, po. Sepse kishte ato. Praktikisht, nëse përmendin vendet e tjera janë vendet që janë shumë ngjitur, kanë kufi me Rusinë. Është Rumania. Është Rumania që mori antarësimin në vitin 2004 dhe pati situatë një rritje gati-gati të investimeve të huaja sa Polonia. 29%. Po, e qartë. Po, dhe flasim pikërisht për 4 vjeçarin e parë që ishte shumë i suksesshëm për to. 2004, në nivel të investimeve të huaja. Zgabon dhe Shqipëria, a i ka qenë një nga periudat më të arta të investimeve të huaja. Dhe në vitin 2013-2014. Po, Arber... Nuk është se kemi më investime. Jo, nuk kemi shumë emra të lartë. Duhet ta ska vica ndoshta, por është e paqartë skema financimi, mos gamoj, po bëjmë fotos. Po, nuk dihet ende se nga do të vinë paratë. Kjo është ajo që domethën ka vlerën kryesore. Ktu kuptohet që giganti Betel diti gjej paratë. Absolutisht. Ka dhe eksperiencë. Është çështje strategjike dhe shpresojmë që ta kenë nxitur më shumë edhe dy momente të tjera që duam t'i themi. Për para se sa të vim situasht të e ardhmja, kemi momentin e shtabit të veprimeve speciale amerikane, SOCR, që e dim të gjithë si moment shumë pozitiv për vëndin tonë, që do ketë selin. Kemi dhe momentin, nuk duhet të arrojmë asë njëherë, e përmëndi dhe po, baza erore në Kuqovë. Pra në qovë se flasim për një investim 28.5 milion euro, Migen, nuk është pak, në truallin shqiptar, në zonën e Kuqovës, do kemi ndoshta dhe 150 vende të reja të punës, pavarësisht se mund të jetë punësim sezonal, si punonjës që do të ndërtojnë pistën dhe të gjitha, si thua, ato facilitetet e tjera të tij aeroporti ushtarak të NATO-s, do kemi vetëm përfitime prej kësaj. Pra, rritet, si thua, siguria e të investuarit tek ne. Dhe janë përfitime që vinë në mënyrë indirekte, se ndoshta njerëzit e kujtojnë se do vinë para ose fonde jo, në mënyrë direkte. Pra. Nuk është se do i shpërndajnë NATO. Po, pikërisht asaj. Por, po. Madje në NATO çdo shtet jep dhe kontribute dhe Shqipëria jep gjithashtu kontribute. Jep kontribute, madje neve kërkohemi si çdo anëtar tjetër që të arrisim kontributin, sepse ne jemi diku aty ke 1%, 1.1%. Duhet të shkojë në 2% më pak. Duhet të shkojë kontributi për, si thua, mbrojtjen dhe për aftësitë ushtarake, rritjen e potencialit ushtarak të vendit në nivel të 2% të prodhimit të brendshëm. Fotos, shtabi amerikan i forcave speciale që do të hapet në Shqipëri, do jetë me ndikim të rëndësishëm për Bosnjë-Hercegovinë, Maqedoninë, Serbi ndoshta jo, se Serbia ka një qasje më pro-ruse. Jemi treguar më optimist, unë e mirë kuptoj. Ndikimi politik, ushtarak rus, patjetër është rritur në mënyrë vazhdueshme. Çfarë do thotë për një investitor amerikan, francez, gjerman e tjerë, ku shikon që një vend si Shqipëria është antar i NATO-s? Çfarë do thotë investimi për shumë troç? Fakti që një nga, si thua, forcat speciale më të fuqishme të botës në nivel të asaj e ka për shumë forca speciale izraelite, dihet. Do të jetë në Shqipëri, e ka zgjedhur vetë bazën operative. Tregon që të mos i friksohet asnjë presioni. Rus jo, po as aty presionin ndoshta nëpërmjet ndikimit rus edhe nga Serbia. Pra është një skudo, një mbrojtje e re që i krijohet. Ke shumë të drejtë kur thua që qytetarët kanë çik vështirë, ore si do të na ndihmojë ekonomikisht NATO?
përveç atyre shifrave që përmendën kur po flisim me Migenin pak më përpara, 48.5 milion euro që po të vinë në formën e investimit, pavarësisht se është investim ushtarak, tek e fundit nën kontraktorët arbër do të kesh kompaninë shqiptare. Nuk do të dalin në faqet e gazetave dhe në televizion. Po, se është sekret ushtarak. Është sekret ushtarak. Por nga ana tjetër investimin e ke. Ja ku si thua, faleminderit regjisë, na solli pikërisht atë tabelë që kishim përgatitur për këtë. Kemi kompaninë në kontraktore tonat, kemi vendet të reja pune sezonale që do të krijohet gjatë tyre 150. Më pak se 2 vjet më kanë. Domethënë është ka filluar tash ti ishin dhe fotot e para që na ndihmoi dhe kryeministri që ishte përndau të projektit, pra të bazës ajrore dhe do të përfundojnë në vjeshtë të 2030. Të jemi të bindur se NATO nuk është nga ato që të premtoj diçka e të mos e realizoj brenda kohës. Është shumë serioze në investimet që bën. Edhe qeveria jonë gjithashtu do ketë një kontribut, është normal. E përmendi pak Arbëri kur foli që neve na kërkohet që të rritet edhe baza e kontributit tonë që të arrijë 2%. Po. Sa ç'është ajo është e bashkuar tamë. Do të investojnë në vendeve kryesore që janë antarë të NATO-s, kontributin e madh vetë që kontribuojnë shumë fort. Të gjitha këto janë kosto shumë. Ndërtimin e bazës, ndërtimin e rrugëve lidhëse, si dhe linja të reja energjie, ujë dhe telefoni. Po, është kontributi i shtetit tonë. Dhe është shumë mirë pse Migen, sepse lidhet akoma dhe më tepër, si thua, aftësia jonë për të qenë një vend i denjë antar i NATO-s. Kur thua që unë po kontribuoj në një strukturë të rëndësishme për NATO-n, sepse është strukturë strategjike tani, vendi jonë pikërisht për faktin që është, si thua, në një krajinë, në një rajon, siç është Ballkani, vendi jonë ku influenca ruse po shikohet gjithnjë më në rritje. Edhe ajo kineze. Janë disa influenca që po tentojnë të... Shumë e drejtë, por të paktën giganti kines nuk të kërcënon me armë. Kjo është rrezikore madhe është drejtë. Po, kërcënimi në thojza e tij është nëpërmjet ekspansionit ekonomik, ndërsa Rusia është aty edhe me forcën e armëve dhe e dim që i ka përdorur, e dim që në 2014 aneksoi me forcë. Kemi dhe Kosovën gjithashtu që me Serbinë... Prandaj dhe vendimi sokër i shtabit të forcave elit, ta quajmë kështu speciale ushtarake amerikane. Prandaj dhe NATO tani e vendosi për më pak se 2 vjet do ndërtoj aeroportin e ri të saj ushtarak në Kosovë. Pra e ardhmja është gjithmonë pozitive. E ardhmja është që neve gjithnjëherë më shumë Migen po bëhemi një vend kyç për politikat e NATO-s, sidomos politikat e frenimit të ndikimit rus, dhe ne, për shkak të bërjes së një vendi të rëndësishëm për NATO-n, kemi akoma dhe më shumë skut mbrojtës për investuesit e huaj. Unë aty e kam, gjithnjë e sjell tek interesi i xhepit të çdo qytetari. Pra, sa më shumë investime të huaja, më njëherë përkthehet në më shumë vende pune, në më shumë prosperitet për ne. Pyetja e Fatos, duke lidhur me atë që kemi thënë disa herë, investimin e Alabar në portin e Durrësit. Është ngritur një shqetësim në fakt që një shteti të lindjes së largët mund t'i jepet një investim kaq strategjik, duke qenë që ne jemi pjesë e NATO-s. Pra, NATO në një farë mënyrë mos e bën më të kujdesshëm investime që mund të vinë nga disa shtete që kanë një problematikë me të shkuarën, por edhe me terrorizmin. Sigurisht që mund të pritej një lloj këshillimi duke qenë vend antar i NATO-s dhe nuk është se nuk është bërë, pavarësisht se këshillimi në nivele të tilla gjithnjëherë nuk mund të dalit në publik shumë lehtë. Absolutisht. Është lidhur me kaos, lidhur me atë që rritja e influencës së një vendi të gjirit persik në një zonë që për NATO-n është strategjike, përbën si thua një shqetësim apo jo. Me sa di deri tash NATO bisedimet dhe diskutimet kuptueshme të mbajtura jo publike, një shqetësim i tillë nuk ka qenë i qëndrueshëm. Pra, ka qenë i tillë që kujdes për zgjidhjen e investitorët që do të vinë nga ajo zonë, në mënyrë që fundamentalisht aty është gjithë çështja. Aty është, po. Po, tek mundësitë për terrorizëm, po ky është një investitor që ka ngritur gjysmën e Dubajit. Dhe në Dubaj nuk ka një rast të vetëm fundamentalist. Absolutisht. Në këtë kuptim ky ishte si thua shumë i skanuar mirë në nivel të mundësive për të krijuar rreziqe nëpërmjet depërtimit të parasë nga lindja e mesme. Kjo është dhe arsyeja që nuk ka një shqetësim real
Se ky po sjell miliardat e veta të pra NATO përshëben si një tjetër valvul sigurie, po themi për vendin. Është siguri edhe në mënyrë të ruajtjes të territorit, por edhe për investime, pra gjithë duhet të kenë kujdes kur vinë në Shqipëri domos për investime. Është ajo skudoja e dytë ose e tretë. Pra jemi të tre fishuar si skudo, me Sokërin që është shumë e rëndësishme, ato që e përmendëm pak, bazën e njësive elite amerikane, por edhe me avion aeroportin ushtarak të Kuçovës. Shumë faleminderit, zoti Çoçoli, për temën që trajtuam sot dhe për gjitha mendimet që na vijnë sigurisht për çështjet që ne na interesojnë shumë. Faleminderit Fatos, ishte realisht një temë shumë interesante. Herë parë që unë e has një lidhje shumë interesante. Ka dhe pak literaturë, por më ndihmoi shumë rasti polar. Gjithsesi dhe eksperjenca jote si një minjoz, si mirë i ekonomisë, patjetër që ka ndikuar. Përpiqemi të japim më shumë. Kënaqësi. Fatos, ka një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me Studio Live.